Dhe ne të vazhdojmë rrokitjet edhe për dy super yje, të cilët kemi kënaqësinë që sonte në program ti kemi të ftuar special, ato do të komentojnë bashkë me mua edhe programin e tyre më të dashur, sepse Big Brother VIP është edhe programi i tyre preferuar si gjithë shqiptarëve. Janë me ne sonte Ylli Limani dhe Lendri Vula. Atëherë, le t'ju apoj unë e para surprizën. Shumë falë sa të me grupe dhe ju në sonë të këtu. Doni ta të gjoni nga guja ime. Lendri Vula. Në të gjoni më mandje. Lendri Vula dhe Ylli Limani sonte do të jenë konkurent të Big Brother VIP. Fatkesisht nuk është e vërtet se këtë sezon kanë shumë punë, po nëse do t'ju vinte ftesa për të qenë ndonjëherë pjesëtar të Big Brother VIP të castit. Lendri, pyetja është, do vije vetëm apo me Sarën? Ja, se kësha pas... Nuk e kësha pas problem me ardhë dhe me Sarën. Vecë që akon pak ma fri. Po më kishë majtë në Shina. Kishë majtë Shina aty brënda, Sara, po të kishë të qënë. Se kësha shkallu dhe moment, e garan. Po... Qëre... Para se mu bu prind në ashtë edhe kësha mujtë me ardhë, po tash kur për marë... Kur për më shkon menjave që me najtë pa e po... Pojnë. Pojnë e vogël, se bësej që kështë. E kuptonë besoj Arjone sa të vështire ka, që është larkë të refmive. E të pytja e parë që e këmë bu. Si Adele. Po. Ti e ke parë Big Brother i Lendri? E këmë, adhe me dashë nësë me posë, po ki kam i ikë. Ske. Jeni të reshëmuar. Po, bum. Edhe në portal, edhe në Instagram, edhe gjithë kam u delë. Ylla, kishe hyjë si fillim? Unë për vete isha hyjë në Big Brother, po nëse se kisha pas një familje shumë emocionale që e përjetën që të dalin ti me publike, do me thonë me emocion, sot garant në këtë moment që përflasin të u dridhë. Ashtu, a? E, imagina më mpar 24 orë. Unë edhe në voice kërë këmë qenë, ata njerë njavë kemi këndu në voice, ata jënë kanajt me qëtsus, pe imagina në dëbërë. O, sa kesh. Në fakt, gjithë e afëmi të përjetojnë shumë, përjetojnë qëndrimin e fmive dhe tyre bënda shkëtis. Por, ajo që ju nuk dini është se Ylli Limani është një shikues i regull të Big Brother VIP. O, ski, ski ka i, që shto adhe letrë ski. Ta për pyetjen e drejt për drejt që në fillim. Cili është i preferuari ose preferuara juaj brënda shtëpis? Unë e se kam një, i kam 4. 4? Po. Okej. Normalisht është Donaldi, është Iliri, është Ariola. Po, kote fundit, Angel për më pëlqen. Angel për pëlqen. Okej. Ty, Lendri? Mu, mas pari dy shokë të me shumë këmi që i kam. Ata, pa dyshem. Pjemin edhe Dogzin. Për të cilët, Lendri ka një surprizë sonte, pas pak, Big Brother. Po. Edhe, I like, përqenë edhe Donaldi edhe Iliri. Donaldi dhe Iliri, okej. Edhe Ariolin, ka thunë nona me përshëndetë shumë, ajo e ka favorit. O, Ariola është favorit e mamit Lendrit. Mirë, do lidhemi tani me yjet. Natyrisht ju do rinë qëtësi se ju jeni surprizë për gjitha ta, kështu që ata nuk duhet ta dinë që ju jeni këtu, nuk duhet flisni fare kur lidhemi me ata. Vetëm do të komunikojmë natyrisht me opinionistët tanë dhe me ta, sepse kemi njësër dinamikash për diskutuar.